Partia Demokratike e Kosovës e ka qëndrimin e qartë, qoftë për propozimin për votimin e fshehtë, qoftë për kandidatën për kryetare të kuvendit zonjën Albulena Haxhiu. Ajo çka dua të them sot është që më vjen shumë keq që Albulena Haxhiu nuk ka mësuar asgjë nga përvoja e saj në politik. Unë kam menduar që pas eksperiencës së saj me gazin lotësjellës, Albulena Haxhiu kur më në jetën e saj nuk do të lejoj që të keq përdoret nga shefi i partisë ose kushdo qoftë tjetër. Albin Kurti edhe kësaj radhe, si në rastin e gazit lotësjellës, Albulena Haxhiun po e përdor si armë kundër shtetit Kosovës. Prandaj kjo është e pafalshme, sepse Albulena Haxhiu po jep shembullin më të keq të aktivistës, shembullin më të keq të politikanës dhe shembullin më të keq të gruas shqiptare. Tani mua nuk më intereson fare çka thot lëvizja vetëvendosje, ju media duhet të merrni edhe ju mësimin e juaj sepse kemi zonë vendin në 99 për lirinë e medias dhe është mirë që të paktën deklaratat e tyre shoveniste të mos na sillnin ndërhun. Nuk ka asnjë arsyetim dhe asnjë justifikim për bllokimin e kuvendit. Është turp dhe është e pafalshme që lëvizja vetëvendosje duke e përdorur Albulena Haxhiun po punon në kurriz të popullit, thjesht në dëm të popullit. Prandaj kjo është e pafalshme dhe është bë e padurueshme. Unë mendoj që edhe ju duhet jeni, ne kemi votuar kundër zotërit disa herë dhe nuk do të bi më prej as viktim e lojës së lëvizjes vetëvendosje. Faleminderit shumë, respekt.